Gjatë javës, përveç se këta kërcejnë, bëjnë edhe ato thashë themet e tyre. Këtë herë në dhomën e relaxit, më thanë që kishin bërë nga këto anonimet. Si është puna, Gloria? Mi thënë sa kritika të vogla për njëri tjetrin edhe e kemi lënë anonim. Dhe keni lënë anonim. Edhe ti e ke lënë anonim, se të besoj shumë që bëngë shtu anonime. Po të surprizoj pak. E kam lënë anonim. Okej, okay, por nuk keni problem ta thuash, ka për shtypjen. Okej, okay, ndikim se çfarë ka ndodhur gjatë javës në dhomën e relaxit. Bela veç hidhet, për dritet, bën në vizet të njëjta. Hajde, shqip! Genti dhe Behar, mendoj se qërat kanë dhenë maksimumin dhe mendoj se nuk bëhet të jenë këtu. Mendoj se bëjnë gjërat të mërda, po për mua nuk bëjnë asgjë vese lë vizet të thjeshta për fëmi. Jam shtes me timin. Po? Por, ka në shtojnë edhe. Por, okay. Për impaktin, Eva si jep shumë energji në lëvizjet me gocat e tjera të grupit. Gjithsesi ne pa Eva nuk kemi shumë kompetencë. Impact dance e mbivlerëson veten dhe nuk janë të vërtetë në edukimet që bëjnë. Oh, kush e ka thënë? Si? Kush e ka thënë? Ai disa po prekan shkollë. Gloria, mendoj që nuk ka më çfarë të japim në Just Dance. Po, që nuk më mjafton shumë minutë në burra. Ne lënë u burë të tojë. Ose ka më fatë një dy ditë. Ne lënë u burë të tojë. Pjosë dhe di kush është, me që jemi këtu. E kam të nëmë. A ma mori mendoj që Kristina të ka më nësëm këtë tjetër? Sepse koreografile tua janë shumë, që kur ti bërojnë një modele, janë hapa, janë posa, nuk janë kërcime të mjë film. Kjo është shumë poza, kjo është shumë hapa, nuk është koreografia e plot. Nuk ka energji, nuk ka... Nuk është fare kompletuar si koreografi. Por që si është mendimi jo, të mendoj që nuk ka vlerë fare. Kristina, mendoj që është egoista, arrogante dhe i mbulon duke bërë lajka. Po që bëj lajka dhe jam personi më i drejtë që në qëse kam diçka për të nësyë e them direkt në sy. Dhe qëse nuk më pëlqen, ja them që tu nuk pëlqen edhe duhet ta përmirësosh. Në lidhje me egoizmin dhe arrogancën. Egoiste. Ndoshta jam pak egoiste, mendoj që jam pak. Që ka thënë? Emanuela, wow, pas ka rënë e sepse ka një sjellje dhe mimik shumë arrogante. Tim që jam kurioztare që... Arrogante unë? Njeri që të këtu me ndo që jam arrogante. A, Emanuela, i se kosë. Arrogante unë? Okej, për sëri për Belën. Belën si mungon disiplina në tërcim dhe në komunikim. Ina. Ina duhet që të punoj pak më shumë me lëvizjet, i pastroj, t'i qoj deri në fund dhe të mos përsëris. Atëherë, vazhdim tek e fundit. Ina ka ide, por nuk është në nivelin e durë në kërcim. Tani, Gloria, me thënë të drejtën, na bëre shumë kurioze. Cila ishte anonimja jote? S'kisha bërë një pyetje të tillë. Kristina. Kristina, pra, ajo që ishe shkruar për Kristinën ishte jote, çfarë kishe thënë konkretisht? Që Kristina është arrogante dhe egoiste dhe i mbulon këto cilësi të saj me lajka. Po pse mendon këtë? Mendoj këtë sepse me të gjithë... Ja, mund të themur, gjith, shumë e thjeshtë. Ja, më që po, ishte rrëdhe ime për fol, mund të vazhdosh. Kjo është egoizm, arrogancë. Kristina, gjë gjithë kohës, gjithë personaj më thotë je shumë e mirë, shumë e bukur që është për gëdhejlet, lëdhatoa. Të gjë e bën mu je shumë energjike, shumë e mirë, etjerë. Dhe pastaj vjen puna që bën në letër që Gloria s'ka çat japi është modele. Tash mendimi i saj nuk është se më vlen. Dua të them vetëm që Gloria nuk më njeh fare me këto që ka thënë dhe këtë gjë që e ka shkruar e ka shkruar vetëm nga inati që unë e kam eliminuar.
kam thënë emrin. Nominuar, si jam këtu akoma. Nominuar. Dhe nuk kam çfarë të them. Kristina, ajo që është menduar nga të gjithë ne që jemi pjesë e produksionit, kemi menduar gjithmonë që ju të dyja kishit një lloj shoqërie. Për te atë mendoja. Po, ishte një shoqëri, madje unë kam ndihmuar në koreografi të fillimet e para të Glorias. Kristina, shiko pak. Ti nuk e panon ka qenë të kuar, të të tjerë që e kam parë. Që e kam thënë, shiko pak. Dhe... Duhet ta cilësosh në rregull. Kur unë të kam kërkuar ndim, pra unë të kam vlerësuar, sepse siç të kam kërkuar ty, kam kërkuar çdo lloj pjesëtari këtu. Dhe unë kam ndihmuar. Unë vazhdoj të them akoma atë që kam thënë punta dytë, jemi familje, për më tepër se kalojmë shumë orë me njëri tjetrin, pastaj jemi konkurrent. Dhe fakti që ti më ke ndihmuar nuk do të thot asgjë që nesër dhe pas nesër ne nuk do i kemi këto gjëra bashk. Unë nuk e kam hedh poshtë, unë mundësisht je një ndër vajzat që unë ty të kam ngritur shumë dhe kam pas shumë respekt dhe kam thënë dhe kur nominova që të vlerësoj shumë si e profesioniste dhe vazhdoj ta them. Kupton? Kam asgjë personale. Je thjesht egoiste. Ti je më personale. Ti je drejt për diçka, sepse vërtet Gloria ka patur një moment që është mërzitur nga nominimi yt. Pse ti nominove pikërisht Glorian? Siç e thash, sepse nuk do të përsëritem, majs çfarë kam parë te Gloria nuk ka dhënë maksimumin. Domethënë, ndoshta janë oraret pakta pune që bën Gloria, por dua thjesht unë mendoj që Gloria nuk ka çfarë t'japi më. Majsa kam parë nuk më ka pëlqyer shumë dhe kjo është pra, e gjitha. Ajo konkurrentët e tjerë janë shumë më mirë. Nominimi yt s'ka të bëj fare me pjesën tjetër shoqërore që ti ke. Jo, nuk ka fare, unë thjesht dua të jem shumë e drejtë pjesa gjykimit kur bëhet fjala për kërcim. Nuk ka fare pjesë që unë pjesë shoqërie, është thjesht ana profesionale, do më thënë që unë me atë të qëfar shikoj, e kritikoj. Gloria, ti si me ndonë për këtë? Një shoqë, duhet të të nominoj? Edhe nëse me ndonë se ti si e lartësin e duhur? Unë këtë gjë kam folur dhe me Sinin dhe normalisht rrethi është ngushtuar shumë, tani fundja jemi gjithë shumë afër final, si jemi shumë të fortë dhe do mos do nominojmë dikëm, kuptan? Ki do e nominoj e Kristinën? Në qo se do e meriton dhe pa. Atëherë, kam përshtypjen se hesapi është shumë i qartë mes ju të dyave, nuk ka ndonjë gjë për të shtuar.